Besim Tarot Bektaş Inga e gjithë Shqipëria unë blodhe në pelegrinajin e përvitshëm të Ballum Sultanit që mbaj gjdo 29 qëshor në balen të Martaneshit. I pranishëm ishte krye gjyshi botëror i bektashizmit Haxhi Dede Balba Edmond Brahimaj dhe drejtuesi i teqes së balenjës Hysni Shehu. Me emër të Zotit, Mëshirusit, Mëshirbërësit, të nderuar të pranishëm, mirëse erdhën në këtë ditë të bekuar këtu në Ballum Sultan. I nderuar ambasadori Suedis në Shqipëri, të nderuar kryetar të bashkisë të Borrelit, Agromi, festime mjeshtri i Pushtizës, të nderuar vëllezër dhe motra, të nderuar miq e dashamirës bektashizmit, i nderuar babaj Sniu, të nderuar klerik dervish e baballar, mirë se keni ardhur në këtë ditë shenjtë këtu në Ballum Sultan. Jam i nderuar që sot bashkërisht përfitojmë pirin e dytë të bektashizmit, Ballum Sultani. Yusuf Balli, ose Ballum Sultan, ka lindur në vitin 1452 në qytetin e Dimotekës së Bullgarisë, u rrit me e kulturë të gjerë dhe u bëjë njërë për diturin e njërit fetare. Që në vegjili, shkon të shpesh me të atit në ti në të qenë e sejtë Ali Sultanit. Ati u rrit, baroj shkollat, bëri premtimin solem dhe fitoj robën e bektashizëm. Ballum Sultani me 20 dervish të ti, ju përvesh punës dhe riorganizoj të qenë Haxhi Bektashit. E shtoj e rriti e përhapi kudo besim bektashian, a i soli shërbimit të mëdha bektashizmit. Figura e Ballum Sultanit të bëhë një simbol shenjë sa u qëhet piri dytë i bektashizmit. Reformat e Ballum Sultanit, rivendosja e sistemit të virgjërimit, sepse kjo të çliron klerikët nga çdo përkujdesje tjetër dhe do merreshë vetëm me çështjet fetare. Riorganizoi të qenë bektashiane ku do në botë, ku në krye ishte kryqyshata dhe më pas gjyshatat, të qetë, prindërit dhe të e një institucion më të vogël të rëvshie. Në emër të Zotit të Gjithësisë gjithë më shirëshëm, fuqi plot, falëndrimet i përkasin Zotit të Gjithësisë, paqja, shpëtimi, mëshira e Zotit qofshin mbi profetin kryesor, posaçërisht mbi kryetarin tonë profetin Muhammed. Paqja, shpëtimi, mëshira e Zotit qofshin mbi helibetin, mbi shokët e profetit dhe mbi të gjithë ju pjesëmarrës. I nderuar vëlla Baba Mundi, kryegjysh i bektashive, i nderuar ambasadori i Suedisë, të nderuar pushtetar vendor, kryetari i bashkisë Bulqizës, kryetari i bashkisë Borrelit, të ndëruar besimtare e besimtare, ju uroj këtë ditë të shënuar, mirë se keni ardhur. Mirë se keni ardhur në trojet e Ballum Sultanit. Paqë, shëndet, mbarësi, lumturi e të mira ju dhe familjet tuaja. Nga motë gëzuar këtë ditë. Qofshi dritë, paqë bekimin e të madh Zot, Haxhi Bektashit, pir Ballum Sultanit. Qofshi mirë ju dhe familjet tuaja, ushtoft bektashizmi, përparoft rruga bektashiane, nga motë gëzuar, gëzuar. Pashtu të pranishëm në këtë peligrinash ishin dhe kryetari i bashkisë Mat Agron Malaj, kryetarja e bashkisë Bulqisë Festime Mjeshtri, administratorja e njësisë numër 1 Tiranë Trendelina Bala Jaku, e pashtu i pranishëm ishte dhe ambasadori i Suedisë në Shqipëri Zoti Niklas Strom. I nderuar Baba Mondi, të nderuar Haxhi Baballar, i nderuar ambasador, i nderuar kolegja ime Festime Mjeshtri. Faleminderit për ftesën që më bëtë sot. Këtu ndjehem si në shtëpinë time, duke qënë se Martaneshi është një pjesë e lidhur fort me Matin, me Bulqizën. Dhe unë dua të uroj gjithë dhe gëzuar festën e Ballum Sultanit. Festofshi, gëzofshi dhe kështu çdo vit, qofshi të lumtur ju dhe gjithë familjet tuaja. Faleminderit. Por duke qënë se unë jam vajzë Martaneshi, kam lindur në Val, administroj njësi numër 1 në Tiranë dhe doja t'ju uroja nga zemra ime gëzuar festën e Ballum Sultanit. Një vend i cili është perlë, Perëndia e ka krijuar për ta adhuruar, për ta shijuar dhe patjetër që janë trojet tona dhe duhet i shkelim çdo ditë. Ju uroj të kaloni sa më bukur dhe gëzuar festën. Të nderuar bektashinj dhe ju miq të ftuar. Së pari dua t'ju falenderoj nga zemra gëzuar festën e Ballum Sultanit. Ky vend i bekuar me një natyrë të jashtëzakonshme
sjell paqe dhe qetësi, veçanërisht në ato ditë të vështira kur hallet dhe problemet rëndojnë mbi ne. Qofshi të bekuar dhe u dëgjofshin të gjitha lutjet në çdo ditë të jetës tuaj. Dua të shpreh mirënjohje të veçantë për të gjithë klerikët bektashin që punojnë çdo ditë me besim, dashuri dhe përkushtim, duke lehtësuar hallet e njerëzve dhe duke i drejtuar ata në rrugë të drejtë. Dhe së fundmi, jo për karëndësia, dua një falënderim të veçantë për qeverinë shqiptare dhe veçanërisht për zëvendës kryeministrën e vendit, zonjën Belinda Valluku, në cilën Martaneshin e ka kthyer në një destinacion të lakmuar jo vetëm për vendosit, por edhe për të huaj. Faleminderit Baba Mondi, faleminderit ambasadorit të ambasadës suedeze, faleminderit kolegu im Agron Malej, faleminderit të gjithë tëftuarve, gëzuar! Ballëm Sultani është piri i dytë i bektashizmit e në ditën e pelegrinazhit u përurua dhe busti i Ballëm Sultanit i vendosur në brendësi të shpellës mistike të guva e shenjtë. Risi këtë vit ishte vendosja e rregullt në perimetrin ku zhvillohet pelegrinazhi, ku nuk u lejuaj qarkullimi i mjeteve. Si gjithmonë për të pranishmit, u dha një program artistik i përgatitur nga grupi i vajzave të Krastës, si dhe pjesëmarrje në këngëtarëve Dule Malindi dhe Hysni Hoxha.